Bëhet si fëmijë, Einxhel na zbulon momentin në ëmbël kur Dagz kërkon vëmendjen e saj dhe pengon të bëjë gjëra të tjera. Einxhel, Shkira dhe DJ Dagz na kanë marrë zemrat të gjithë publikut dhe janë një nga çiftet më të preferuara të momentit. Dyshja që po presin së shpejti të bëhen prinder janë goxha aktiv në rrjetet sociale duke u servirur ndjekësve pamje nga përditshmëria e tyre. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Së fundmi, Einxhel na ka zbuluar një moment shumë të ëmbël. Teksa mundohet të realizonte një video, ajo pengohej nga zhurmat e Dagz dhe videon tjetër na tregon dhe na tregon DJ që u ofrua dhe kërkonte një puthje. Vdes për vëmendje, vdes maron, mos ti e mund duke bërë diçka tjetër duke u marrë me ndonjë gjë tjetër se ky bëhet si fëmijë, ka thënë Einxhel Shkira.